Lajda Porja parashikon dëborë dhe shi, ulen temperaturat. Prilli ka nisur me shi dhe dëborë. Meteorologja Lajda Porja është shprehur se ditët në vijim do të jenë gjithashtu të ftohta e me reshje. Ajo tha se reshjet kanë qenë të përqendruara në zonat veriore dhe veri lindore, duke si e kështu prurje të shumta në liqenin e Fierzës, të Vau, të Dejës dhe të Komanit, të cilat ishin të domosdoshme. Si pas meteorologes, intensiteti do të jetë më i lartë në zonat veriore dhe veri lindore. Zonat malore do të ke një rënje të ndjeshme të temperaturave, përpasoj reshjet e borës do të jenë të pranishme gjatë mesditës dhe mëngjesit. Pjesa tjetër do të ketë reshje shiu, por dita e nesërme do të sjellë një pakësim të tyre. Fillimi i javës do të jetë me përmirësim të motit, e cila do të zgjas deri të enten, ku sërish do të kemi një rikthim të vranësirave dhe të reshjeve, ka thënë Porja. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.